Ky është 40 vjeçari Alex Marku nga Lezhë, i cili mëngjesin e kësaj të mërkurë u ndalua nga forcat Renea pasi për disa orë mbajti peng dy fëmijë të tij të mitur dhe terrorizoi banorët e zonës së plazhit në afërsitë e shkëmbit Kavajës në Durrës, duke qelluar her pas here me Kalashnikov. Ishte ora 2:20 minuta kur banorët lajmëruan policinë se nga një prej apartamenteve të marra me qira në vijën e parë të plazhit kishte të shtëna të vazhdueshme. Menjëherë pasi mbritën vend ngjarje, forcat e policisë i kanë bërë thirrje të dorëzohet, por 40 vjeçari u është përgjigjur sërish me të shtënë armësh. Në këto kushte, për të mos rrezikuar jetën e efektivëve të Durrësit dhe të fëmijëve që ai mbante peng, është kërkuar ndihma e forcave Renea, të cilat pas disa orësh negociata kanë arritur ta bindin 40 vjeçarin të dorëzohet. Gjithashtu u bë i mundur lirimi i dy fëmijëve 6 dhe 11 vjeç. Gjatë kontrollit në banesë, policia gjeti një armë Kalashnikov, një krer me fishek dhe 18 gëzhoja. Konflikti brenda familjes është shpista kryesore në të cilën grupi i hetimor po heton për zbardhjen e ngjarjes së rënë të ndodhur në Durrës, ku Alex Marku nga Lezhë mori peng dy fëmijët e tij të mitur. Vet bashortja e 40 vjeçarit thotë se problemet në çift kanë qenë të vazhdueshme. Po, ne vëmë larguam problemet. Unë kam ardhur mbrëm nga Italia. Kam ardhur nga ora 2. Natë në gjesë më ka marrë policia, më ka thënë hajde se janë fëmija të komisariati i Durrësit, hajde e merri. Policia dyshon se ai ka vepruar në efektin e lëndëve narkotike pasi mbi tavolinë u gjetë edhe një kartë monedhë 20 euro në formë tubi dhe mbetje të dyshuarat kokainës.